jemi me sotën e ose me inxhinierin gati dhe me inxhinierën. Po, për me gati. Po, për atë punë, po. Hajtë, ma. Zdojnë vetë. Nga smu ato ujrat. E di që këtë do mbaj unë për prajmë. Këtë bluzë me pantalonat. E asaj. Palmë në gjellë. Po, palmë. E në gjellë. Ishe bravo shtë t'i. Jo, iku, iku. Për së t'otin ishte një e në pas dhe një kapë. Ishte zi kuq. Kuq ishte? Pa. Ska qënë një mesh. I dëllatar shumë. Qa t'boj kuqi Marjana? E di, kuqi më e mirë ka. Ka ashtë. Se si na vinë. Ha, që së vlasë të. Ja dhe regjizori po pushonë. Në i zërë bëmë gjithë vetë. Regjizorit s'po dinde nga po i vinde të ditë. Sikret madhë ka pasaj për zotë. Shumë që thë. Darka ma dështore. Nuk dojmë, sot mërë. Dorian. Nuk dojmë. Do bitëskojmë. Ja, bitëskojmë po. Do bitëskojmë. Me bë apo me pë? Me pë. A bukur me pë është. Për bitësku po. Do bitëskojmë. Edhe sa, e ke. Po thuj se. Bitëskojmë. Gjitë kozë. Po. Bitëskojmë. Te këtu këno një. Kush? Ditea, më ditea, rris njërë ditea. E më mirë se të qojnë dike tjetër t'i marrë. A, u t'i pretë veshje? Ha? Ita? Sa t'vi Sara nga Durësi. Durës, durës. Durës, durës, ka marru punë kërë. Ato t'latifit e dini, ufën e fshati. Ufën, dushë. Me e tregoj që ljeta. Zotin ma. To besra fulla. Zotin ma. Në lukë, në patos kishin ardhur ufot. Ufot, gjithande dhe filluan me mikrofon. Vini re, në qytetin tonë kanë ardhur ufot. Ata janë të shkurtër dhe sytë si gërdoq. Vini re, vini re. Njerë, shuaj të kom bjarë. Njështë i sande i këti me vratë në zitonin, kishin frikë. Thonin, po së nga dali në një ufo dhe nuk e linë. Ata janë të shkurtër, thonë, dhe me sytë si gërdojqë. Miranda, punojnë si e postës. Me libra në dorë, ecë të e lumëtur, dretë shpisë saj. Ecë, diqonte për sërinë në mikrofon. Vini re, në qytetin tonë kanë ardhur ufot. Ata janë të shkurtër dhe sytë si gërdoq. Miranda ecë në për kalamishte. Aty e kishte shtëpin. Kur papritur, u duk një njeri me sytë si gërdoq dhe i shkurtër. Dhe Miranda e shqetësuar tha, unë jam Miranda, punojnë se e postës, jam ekonomiste. Por, di dhe anglisht, jam Miranda. Ndërko përsëri dëgjoshi në përfshat. Vini re. Gjithmon të rokëzuara. Vini re. Ata janë të të rokëzuara. Jam Miranda përsëri atit. Punojnë si e postës. Ndërko u të gjua. Ta mas me në Albano! Me basoleta atë në fe dyshit e ke të reguar një mjerë në apure të remit. Nuk e ka emri në Astrit! Po, qënë si ka emri? E ka Latif! Jam Latifi! Po... Ishte njëri mbra pa ferë, si po dhiste. Në kalamishte! Jo ferë! Da e fushti! Ue, si ta doqi, Marjana. Si ta doqi. Me qita të e bushe gojën, tumlas.
Dogje gjithë atë të interpretim, se për këndon dhe me, për shtosh dhe me aqë. Për e të gjoja i pra se më nëzori gjumin, merdina. Jam Miranda, vini re, vini re. O, dhe që loja me shazlon në kokë, ose dhe i prisha bastoletën. Nuk është bastoletë. Është historie vërtet, që ka ndodhë. Po, këve mund ke ndodhë. Në dy gjumë dhe qilin. Unë fot. Nga ndë i ikën, tha, dollë në një vënd, u shduk. Edhe ndë nga lushnja. Kuj djetër, ka nërë. A, ngec, ngec, e di qdo ti. Ta uroj me shpirtë, ngeles në i shpel, që poshtë ujt, e mos të dalë shdo. A, për të bërë, unë do t'i gjuaj peshkut, da, da, da. Do rëmbej atë, doj qashaj. A shuaj doti. Edhe fa, fa, vu, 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 va, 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 va. Aty se është si, guas ka kishin të peshë, shkoni vinin, më prekni tu, atak, va, kap njërin, va, jetin, va, va. Ua, se më nga bëjnë meme. Pastaj, rash për balë me Albanon dhe i thash mje pa të, ja rëmbeva. Mje pa të, a i më dhatë gabuaren. Unë i thoshja mje pa të da thitha, a i më dhatë gabuaren, na thitha, kujtoj se po bëja shaka. Bum, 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 bum. Pastaj, uuuu, hop, dola. Dhe aty në driti jeta. A, zisko. Dhe unë thash, jam Miranda, jam postiere. Vini re, vini re. Falë qak malë. Që dua, mo? Pëse s'kam iPhone. Qenë, të përjek shumë. Mariana Kondi, Mariana Kondi, je i farë brendi, je. Albano Bogdo. Je i farë brendi, je. Një farë brendi, si ishte kjo? Një farë brendi. Një qarë brendi? Brend dignitos, ja ta shpjegon Ditea që atë me thëmë brend. Ditea mund t'jetë brend, se Ditea... Ti e brend, ti. Unë? MK. Ditea, ka mu... Mariana Kondi, MK. Si. A ne bërë sigara. Po të da vëmë. Mariana Gjigande Kondi të del MGK, si Machine Gun Kelly. Ua, si Baby Gia? Jo, jo, jo. Po t'ishte Baby Gia si Machine Gun Kelly, do ishte bërë Baby Gia fermën. Zdoj përnda gaj. Po si më del mua? MGK. Ua. Mariana Gjigande Kondi. MGK. Si e mërë aeroporti. Që e këta djetë? Mëshin nga në kjeri me kashë. Aeroporti, thotë. Ure, JFK është dhe aeroport. John Kennedy? Po, pra. Po, që më thua aeroport, thua? Aja ka JFK. Po, pra. Në e pëshek ma këmë të shqe qëtë dërë. Mere. Iksë se meriton. Në asë historisë të rëgove asë i gjë. Ti nuk më meriton, ti nuk më meriton, ti nuk më meriton. Jivë gjupin ti, jivë gjupin! Jivë në do të sarse dhe mama, si shumë të një qikë se vdikim. Po, vishë gjupin, në shfreskët.